Emri Sokol Miaçaj. Gati ishte zhdukur nga qarkullimi, që nga jo mbrëmje Trekoriku 2015, kur ai qelloi për vdekje dy turist çek në fshatin Prekal të Dukagjinit, me qëllim grabitjen e sendeve të tyre personale. Që nga ajo datë dhe deri në ditën e shpalljes së vendimit për burgimin e tij të përjetshëm, askush nuk ishte dëgjuar më për këtë djalë, për profilin e tij gjakftot, gati si në një harresë, që u vjen më shumë për shtat natyrave të tyre flegmatike. Ashtu si dhe u rikthye emri i tij në vëmendje, mes ditën e 15 dhjetori 2023, kur sërish gjakftot, eci i pashqetësuar dhe me hap të ngadalt, në ambientin e ajrimit në burgun e sigurisë së lartë në Pekin, dhe po me aq qetësi, thirrin e emër viktimën e tij të radhës. Futi armën brenda dritares së qelisë së tij dhe me po aq pa droje, ju përgjigj apelit, teksa qelloi 3 herë ndaj tij duke e lënë të vdekur. Ekzekutim që jo vetëm nuk ishte dëgjuar ndonjëherë brenda burgjeve shqiptare, por tronditi rëndë dhe siguri në këto institucione, ku masat duhet ishin më vigjilente se kudo. Nga kryerja e veprimeve hetimore deri në këto momente rezulton se më datë 15 dhjetor 2023, rreth orës 13:52 minuta në ambientet e regjimit të brendshëm të IEVP Peqin, shtetasi Sokol Miaçaj, i dënuar me burgim të përjetshëm, i caktuar me vendim gjykate sigurie lartë, ka gjuajtur me armë zjarri pistolet në drejtim të shtetasit tjetër të dënuar Arben Leshi, duke lënë të vdekur dhe Indris Shaqa duke lënë të plagosur. Më pas, ky shtetas ka kanosur me këtë armë punonjësit e shërbimit, si dhe është izoluar me armë në dorë në ambientet e takimeve me familjarët në këtë burg. Në cilësinë e provës materiale janë sekuestruar një armë zjarri, 5 gëzhoja, si dhe 2 predha të dëmtuara. Por si ndodhi ekzekutimi Arben Leshit? Dhe përse u zgjodh Sokol Miaçaj, një i dënuar, siç thamë, me burgim të përjetshëm, për të kryer eliminimin e tij? Ishte ky një krim i ndodhur si pas dëshmisë dhënë nga Miaçaj, pas refuzimit që Arben Leshi kishte bërë qëndrimit të tij në sektorin ku ky fundit kishte qelin, apo ishte një atentat mafioz i organizuar nga persona të cilët kishin konfliktet hapura jashtë burgut me Arben Leshin? Kush ishte Arben Leshi? Dhe pse jashtë burgut ai kërkoi të eliminohej me çdo kusht? Cila është historia e tij e përplasjes me Fisin Hoxha, që ka shkaktuar në harkun kohor të 10 viteve të fundit shumë të vrarë, të zhdukur dhe të rrëmbyer? Nga kqyrja në ambientet e godinës së përshtatur për takimet me familjarët, është gjetur një armë zjarri me numër J131766, ku brenda në fole u gjetën dhe u sekuestruan në cilësinë e provës materiale 5 gëzhoja me kapsol të goditur. Gjatë kqyrjes së vendit të ngjarjes janë marrë me tampon steril njolla me ngjyrë të kuqe, të cilat janë të ngjashme si ato të gjakut njerëzor. Po kështu është kqyrur dhoma e komodimit të Sokol Miaçaj, ku konstatua se tualeti ishte jo i montuar mirë dhe kaseta ishte jashtë funksionit. Sipas dinamikës së zbardhur të krimit, ndodhur mes ditën e datës 15 dhjetor në burgun e sigurisë së lartë në Pekin, vetëm një orë para se të kryente vrasjen, Sokol Miaçaj ndodhej në ambientet ajrimit të këtij burgu bashkë me të dënuar të tjerë, ndërsa Arben Leshi ndodhej në qelinë e tij, të cilën thuhet se e ndante bashkë me të dënuarin tjetër me burgim të përjetshëm, Indrit Shaqa. Pikrisht në orën 13:52, Sokol Miaçaj mendohet se teksa ndodhej në ajrim, është drejtuar për në sektorin numër 3 të burgut Pekinit, edhe pse ky nuk ishte sektori i tij. Çuditërisht, ai nuk është ndaluar në drejtimin e tij nga asnjë prej rojeve të sigurisë së institucionit, por ka vazhduar të eci qetë për metra të tërë, deri te qelia ku ndodhej Arben Leshi. Aty ku thuhet se është ndalur, dhe pasi e ka thirrur në emër, me të parë që viktima e tij është afruar pranë dritares së qelisë, ka drejtuar armën e tipit pistolet dhe ka qelluar me disa plumba ndaj tij, duke lënë të vdekur në vend, por duke lënë të plagosur edhe të burgosurin tjetër, Indrit Shaqa. Ashtu sikur se kreu krimin gjakftot, Sokol Miaçaj ishte menduar gjithçka me ullësi, ose dikush pranë tij ishte kujdesur për çdo detaj, se si ai të vepronte, qoftë gjatë vënies në zbatim të planit për vrasjen e Arben Leshit, por dhe se si të tërhiqej në një qeli, dhe të kërkonte nga aty që të vinin të takonin drejtuesit e lartë të policisë dhe të burgut. Një mënyrë kjo me siguri e menduar nga ai, jo vetëm për të shpëtuar dhunës së gardianëve, por edhe të burgosurve të tjerë,
që mund të ishin të lidhur me Arben Leshin dhe mund të keq trajtonin në atë moment. Më datë 15 dhjetor 2023, rreth orës 13:52 minuta, kam qenë në ambientet e zyrës. Gjatë kësaj kohe kam dëgjuar në radio se diçka po ndodhte në godinën B, në ambientet Ajrosjes, dhe se duhej thirrur menjëherë ambulanca. Në këtë moment kam dalë nga zyra dhe jam nisur për në regjimin e brendshëm. Aty ku kam parë se dy të dënuar ishin plagosur me armë zjarri. Nga punonjësit e policisë të planizuar për Ajrosje dhe takimet me familjarët, mësova se i dënuari Sokol Mjaça ishte tek dhoma e takimeve dhe kishte armë me vete. Pasi afruem tek dera, i burgosuri më tha që dua prokurorin se dua të dorëzoj armën. Kjo ishte e vetmja kërkesë që kishte. Pas shumë negociatash, bashkë me drejtorin e përgjithshëm, shkuam i dham një palë pranga, me të cilat u prangos vetë dhe e la armën në tokë, siç i tham ne. Në dëshminë e tij të parë të dhënë përhetuesit, Sokol Mjaçaj, ashtu si çpritej, u tregua fjalë pakët. Madje indiferent, duke krijuar një histori as pak të besueshme për oficerët e policisë. Ashtu, si edhe për armën e krimit. Shkuam me shpejtësi dhe unë u afrova i pari te dera hyrëse me qëllim për ta hapur. Në këtë moment, Sokol Mjaçaj më drejtoj një armë zjarri të llojit pistolet dhe më tha, shef mos u afro, mos hy në gjak me mua se nuk kam gjë me ty. I kërkova ta ulte armën dhe të flisnim për të sqaruar rrethanat, pasi aktualisht nuk e dija se çfarë kishte ndodhur. Në këtë kohë u ofrua drejtori i institucionit i cili më urdhëroi ta mbyllja derën dhe vazhdoi të komunikonte me të dënuarin, duke i bërë thirrje vazhdimisht që të qetësoi dhe të ulte armën. Por ndërsa bëri këtë deklarim, e dyshimt ishte se si ai kishte mundur të siguronte një armë të tillë. Dhe mbi të gjitha ta mbante atë të paekspozuar ndaj rojeve të sigurisë në institucion. Dhe a ishte e mundur mbajtja e armës nga një i burgosur pa dijenin të një renegati brenda radhëve të gardianëve të burgut Pekinit? Sipas grupit të tuaj, Sokol Mjaçaj lëvizte i armatosur brenda ambienteve të burgut Pekinit për afro 20 ditë. Por deri më tani, është bërë pamundur të mësohet se nga kush e kishte siguruar ai këtë armë. Njëkohësisht i kishte drejtuar armën dhe punojësit të vëzhgimit Indrit Dubali, duke i kërkuar që të hapte portën për të dalë nga pjesa e ajrimit. Nën inspektor Indrit Dubali, nën kërcënimin e armës, kishte hapur portën dhe i burgosur i armatosur kishte vrapuar në drejtim të ambienteve të takimeve të godinës B, duke u futur brenda tyre ku edhe e gjetëm ne. Ndërkohë, pas tij kishin shkuar duke vrapuar edhe disa të dënuar të tjerë, shok me të dëmtuarit Arben Leshi dhe Indrit Shaqa. Në lidhje me kontrollin e elementëve të sigurisë, kontrolli i fundit është kryer ditën e martë, por nuk di të them se kush kanë qenë personat që e kanë kryer. Këtu duhet të theksoj se kontrolli i ditës së martë kryet nga specialisti i regjimit përkatës dhe vetëm ai i ditës së shtunë kryet në drejtimin e shefit të policisë. Unë nuk kam marrë pjesë asnjëherë në kontrollin e ambienteve ku kanë qenë të akomoduar të dënuarit e mësipërm, pasi kam kryer kontrollin e seksionit të paraburgimit dhe të regjimit të posaçëm. Pavarësisht bindjes së ndryshme të tetuesve, Sokol Mjaçaj vazhdoi të qëndroi ide së tij se Arben Leshin e vrau sepse kishte sherrë me të. Kjo sipas tij, pasi ai nuk e kishte pranuar në sektor. Sokol Mjaçaj, që nga koha që unë erdha i komanduar në detyrën e drejtorit të IEVP Peqin më datën 22 nëntor 2023, e kam gjetur të akomoduar në godinën e cilësuar si godina 41 bis, ku a ishte akomoduar aty i vetëm në dhomë. Për shkak se 41 bis do të hapej dhe duhet të boshatiseshin sektorat ku ishin të akomoduar rreth 20 burgosur, Sokol Mjaçaj e kemi sistemuar në katin e dytë të godinës B. Nga komunikimet që unë pata me punojësit e Ajrosjes, mu tha që Sokoli u kishte kërkuar që të shkonte të merrte kafe në dhomë. Ai ka shkuar nga Ajrosja që gjendej në katin e parë, për në katin e dytë ku ndodhej dhoma e tij. Pastaj ka zbritur përsëri poshtë për të dalë për në sheshin e Ajrosjes. Dhoma ku janë dy të dënuarit është dhoma e parë, majtas në katin e parë, në një distancë rreth 5 metër nga sheshet e ajrimit. Pasi kreu krimin, Sokoli vendosi pistoletën në qafë punonjësit të policisë. Por organi akuzës ka dyshimet e veta se Sokol Mjaçaj e kreu ekzekutimin kundrejt pagesës dhe se vrasja lidhet me të shkuarën e errët të viktimës Arben Leshi, asmërit pambyllura që duket se ai kishte lënë jashtë qelisë së burgut, ku po vuante dënimin me burgim përjetshëm. Sokol Mjaçaj ka qenë më parë në godinën A dhe 3 muaj më parë ai është kaluar në godinën B, hyrja numër 2. 4 ditë më parë ai është akomoduar në dhomën numër 9 në katin e dytë, sektori numër 1. Gjatë këtij akomodimi ai është shoqëruar nga një punonjës grup sigurie dhe sendet e tij. Ai ka marrë vetë në dorë nga dhoma ku qëndronte. Ajo që dua të them është se kontrolli i dhomës dhe ai fizik i Sokol Mjaçajt
është bërë rreth 1 muaj e 15 ditë më parë, ku nga kontroli nuk u konstatua asnjë send i kundralishëm. Takimi i fundit që Sokoli ka bërë ka qenë rreth 3 muaj më parë. Dhe me sa më kujtohet, takimin ai e ka kryer me kunatën ose me vllajin. Përsa i përket Arben Leshit, ai ka qenë i akomoduar në katin e parë, sektori numër 2, godina B. Ekzekutimi mafioz i Arben Leshit brenda qelisë, që grupin e tuaj edhe në prerjen e 18 fletaresteve, ku të shoqëruar u bën punonjës aktual të policisë së burgjeve, ish drejtues së saj, si dhe zyrtar madhor në detyrë të këtij institucioni. Ndërkohë që për Sokol Mjaçaj, ishte një urdhër për vendosjen e tij në regjimin e rrept 41 bis, të firmosur nga ministri i drejtësisë Ulsi Manja, urdhër të cilit Sokol Mjaçaj i parapriu, duke shpejtuar krimin dhe shkrehur armën ndaj Arben Leshit, para se të izolohej në regjimin që do t'i pamundësonte më pas për një kohë të pacaktuar të kryente brenda burgut televizie të ndryshme. Në momentin që ndodhi ngjarja, rreth orës 13:15 minuta, unë isha tek ambientet e takimeve, ku aty kam dëgjuar në radio se kërkonin ndihmë nga grupi i sigurisë së burgut. Sokol Mjaçaj rrinte brenda dhomës së takimit, pash vetëm që kishte diçka të zezë në dorë, por nuk e pash mirë, pasi ishim të trembur. Me sa mbaj mend, takimin e fundit e ka pasur nga mesi muajit shtator, me vllajin e tij, Paulin Mjaçaj, dhe me një Valentina Mjaçaj. Nuk e di se çfarë kishte. Sokoli nuk mbahej për tip që hynte në konflikte, di që rrinte vetëm në dhomë. Por për t'ju kthyer Arben Leshit, cila është e shkuara e tij që e çoi atë drejt këtij fundi të pamenduar për të? Gjithçka duket se nisë në vitin 2012. Atë kohë vetëm 26 vjeç. Arben Leshi jetonte në Britaninë e Madhe, aty ku ai thuhet se kreu një krim të përbindshëm. Sipas mediave britanike, ai ishte i përfshirë në ekzekutimin e më pas për çudnimin e trupit të Agim Hoxhës, një tjetër shqiptari që ndërkohë jetonte në Angli, trupi të cilit pasi ishte vrarë, ishte gjetur më pas i shkrumbuar në një makinë, ku në lidhje me këtë ngjarje, në prangan atë kohë ra edhe vëllai Arben Leshit, i cili thuhet se e ndihmoi për fshehjen e provave. Mediat angleze shkruanin atë kohë se viktima ishte vrarë në një tjetër vend, nga ku më pas u gjeti shkrumbuar në makinë. Dyshimet më së shumti u ndalën te prishja e pazareve të drogës, por edhe te origjina e autorit dhe viktimës, të cilët thuhet se vinin nga e njëjta zonë në Shqipëri, Mati, ndërsa jetonin dhe punonin bashkë. Çka çoi në mendimin e tyre të parë, se arsyeja që çoi drejt këtij krimi monstruoz ishte prishja e pazareve. Në punët që ata kishin nisur së bashku në trafikimin e lëndëve narkotike, Arben Leshi u gjykua dhe u dënua për këtë krim nga një gjykatë në Angli, por 4 vite më pas, në vitin 2016, ai u ekstradua në Shqipëri për të vuajtur pjesën tjetër të dënimit në vendlindjen e tij. Por duket se Fisi Hoxha nuk ia vali kurrë Fisit Leshi humbjen e të afërmit të tyre, madje më njëherë pas vrasjes së Agim Hoxhës në Britaninë e Madhe dhe prangosjes së Arben Leshit si autori i këtij ekzekutimi, ata nuk vonuan të marrin hak ndaj rrethit të ngushtë të familjarëve të tij. Këtë herë, duke e zhvendosur skenën e krimit nga Anglia në Shqipëri, viktima e parë e këtij shpagimi do të ishte Xhavit Leshi, xhaxha i Arben Leshit, që në këtë moment vazhdonte të ishte ende në gjykim në shtetin britanik. Ai u ekzekutua në vitin 2013 në vendin e quajtur Puik në Burrell. Por në ngjarje të tilla nuk ka shenja barazimi, dhe kjo u pa edhe në sagën e gjakut që pasoi më tej midis dy familjeve, u këtë herë, 3 vite më pas, viktima e radhës do të ishte vëllai i Xhavitit, Hajreddin Leshi, ose xhaxhai tjetër i Arben Leshit, i cili u ekzekutua në maj të vitit 2016. Ormëria dhe tërbimi i Fisit Hoxha ndaj atij Leshi duket se nuk do të ndalej me vetëm këto dy viktima. Shenjestra e radhës do të ishte Artan Leshi, djali Hajreddinit, njërit prej xhaxhallarëve tashmë të vrarë të Arben Leshit, i cili u rrëmbye në rrethana të paqarta në vitin 2017 në qytetin e Burrellit. Në atë kohë, ai thuhet se u pa për herë të fundit në Kamës, për të zhdukur më pas pa gjurmë. Të njëjtin fat, duket se pati në vitin 2020 edhe 22 vjeçari Klevis Leshi, djali Xhavitit, xhaxhait tjetër të Arben Leshit, të vrarë 4 vite më herët, shumë gjak dhe për një vrasje në Britaninë e Madhe, e cila në harkun kohor të 10 viteve, fundin e pati me ekzekutimin e vet atij, që ishte nismëtari i kësaj sage të përgjakshme, nga një dorë, dhe mbi të gjitha brenda burgut,
nga e cila ai nuk e priste kur. Unë në momentin e ngjarjes isha jashtë në Ajrosje dhe po prisja të futeshin të Burgosurit në sektori numër 1. Në orën 13:50 dëgjova një zhurm që erdhi nga kati i pari i Burgut. Në këtë moment pash që u kthye pasi Burgosuri Sokol Mjaçaj me një armë në dorë të cilën e drejtoi drejt meje. Ai mu drejtua me fjalët: "Hap derën kryesore të ajrimit se për ndryshe do të vras." Në kërcënimin e armës u detyrova të hap derën pasi u tremba dhe u hutova. Në momentin që hapa derën, ai vrapoi rreth vendit ku bëhen takimet dhe kuzhina. Nuk dinte ku të shkonte, kërkonte një mënyrë për t'u arratisur. Vrapova pasi me dy të burgosur të tjerë për ta ndaluar, konkretisht me shtetasit Indrit Shaqa, i cili ishte i plagosur dhe Tomor Çaushin. Por kjo ngjarje ndodhur brenda një burgu të sigurisë lartë. E para në llojin e saj në mënyrën se si u krye ekzekutimi, sipas hetuesve. Nuk do të kishte ndodhur nëse do të merreshin masat e duhura të kontrollit ndaj burgosurve. Gjë me sa duket, në rastin e Sokol Mjaçaj, jo vetëm nuk ka ndodhur, por rregullori është shkelur hapur dhe në kundërshtim të plot me ligjin. Dhe kjo shkelje ka ndodhur edhe ditën kur Sokol Mjaçaj doli për ajrim dhe duhet të kthehej në qelinë e tij. Nuk kam asnjë dieni në lidhje me armën nëse Sokoli e ka marrë diku apo e ka dhënë dikush. Me rregullore të dënuarit kur dalin ose hyn në ajrim kontrollohen nga grupi i sigurisë dhe specialistë i trupës, por në mungesë të tyre në rastin konkret nuk janë kontrolluar. Por është ende e pashpjegueshme përse autoritetet e këtij institucioni, në këtë rast IEPP-ja Peqin, nuk ishin zbatuar ende urdhërin për vendosjen e Sokol Mjaçaj në regjimin 41 bis. Por ky urdhër u desh fillimisht të shpërndahej nëpër media, një orë para se Mjaçaj të kryente krimin. Dhe ky fundi të shpejtonte kryerjen e ekzekutimit Arben Lleshit. Në bim të veprimeve hetimore ka dyshime të bazuara se nga punonjësit e shërbimit nuk janë përmbushur detyrat funksionale pasi nuk kanë kryer kontrollin fizik që konsiston të dalja e të dënuarit nga dhoma për ajrim dhe kthimin nga aty për në dhomen e tij në ditën e ngjarjes si dhe në ditët e mëparshme. Po kështu, një tjetër shkelje konstatuar nga grupi hetues është edhe fakti se Sokol Mjaçajt nuk i është bërë kontroll as gjatë shoqërimit nga një rregullim në tjetrën. Çka rrit edhe më shumë dyshimet se ai është ndihmuar në këtë aksion të tij për të ekzekutuar Arben Lleshin edhe nga punonjës të shërbimit të brendshëm. Pasi pandimën e tyre do të ishte e pamundur që Sokol Mjaçaj jo vetëm të siguronte armën me të cilën kreu krimin, por edhe të shëtiste i qetë me këtë armë gjatë lëvizjeve të tij nga një rregullim në tjetrën. Gjithashtu gjatë transferimit nga ambientet e godinës e emëruar si 41 biz, ku ka qenë i akomoduar për në godinën B të sigurisë së lartë, ku është vendosur së fundmi, ndaj të dënuarit Sokol Mjaçaj rezulton se nuk është kryer procedura standarde e kontrollit fizik dhe të sendeve personale, sikur se parashikon skema e sigurisë. Por akoma më rëndë është edhe fakti që ngjarja e rëndë ndodhur në këtë burg nuk u raportua nga zyra e informacionit në këtë IEPP, duke u tentuar të fshihet si ngjarje. Ose, për t'i dhënë një tjetër dinamik, çka e rrit edhe më shumë peshën e fajit e autoriteteve të këtij burgu, por edhe të mundësisë së manipulimit të fakteve. Skaneri ka qenë me defekt që nga data 21 nëntor 2023 dhe është rregulluar vetëm 3 apo 4 ditë para se të ndodhte krimi. Monitorimi kryet me kamera sigurie dhe me punonjës policie të cilët bëjnë vëzhgimin nga sipër. Unë kam komunikuar me Sokolin për rreth 1 orë e gjysmë, pasi ai u fut tek dhoma e takimit. Në komunikim ishte shumë i qetë. Ai më tha se armën e kam futur para një muaji dhe se e kishte mbajtur të fshehur në kutinë e qumshtit. Ai tha se unë e bëra këtë kur mora lajmin nga mediat që u futa në 41 bis. Sokoli gjatë kësaj kohe ka patur takime me vëllain e tij dhe një person me inicialet IR, që është prezantuar si kushërira e tij. Por çfarë i ofruan porositësit Sokol Mjaçaj? Që të vriste Arben Lleshin në qeli. Çfarë sigurie ka marrë ai në këmbim për të kryer këtë krim, kur ai dihet që është i dënuar me burgim përjetshëm dhe asgjë nuk mund ta shpëtonte nga vojtja e këtij dënimi, me të cilin nga qelia e ndan vetëm vdekja. Çfarë kanë zbuluar ata nga natyra e tij introverte që mund të ketë siguruar ata se ai është personi i duhur brenda qelisë që mund ta çojë deri në fund me sukses të plot porosinë e tyre, ku i fundmi objektivi i tyre ishte pikërisht Arben Lleshi, ekzekutori njeriu të tyre të afërt në vitin 2012 në Britaninë e Madhe. Ndoshta për të kuptuar pse porositësit shkuan te emri Sokol Mjaçaj,
dhe detenatyra e tij gjakftot dhe besnike në kryerjen e krimit. Duhet parë ndoshta mënyra se si kreu dy krimet e tij të para në një moshë fare të re. Por de fakti që ishte i pamëshirshëm kundrejt çdo objektivi. U ndalur pas tek fëmijët. Jo. Po të shikosh edhe krimin e parë që ai kreu në vitin 2010. Kur ai ishte vetëm 15 vjeç. Kur ai vrau një të mitur. Al në fshatin Shalt të Dukagjinit, teksa kulloste paktin, me qëllimin e vetëm për t'i grabitur një varse floriri që ai mbante në qafë. Krim për të cilin ai u dënua me vetëm 4 vite burgim. Por vetëm një muaj pasi ishte liruar nga vuajtja e këtij dënimi, Sokol Mjaçaj kreu një tjetër krim, këtë herë të dyfisht. Ai zuri prit në rrugë dhe vrau në mënyrë gjakftotë dy turistët çek, Mihal Zvatos dhe Ana Kozinova, të cilët ndërkohë po udhtonin në rrugën e Dukagjinit, në fshatin Prekal në Malsinë e Shkodrës. Ku edhe këtë herë në qendër të akuzave u vendos drejtësia dhe një vendim i dyshueshëm i gjykatës së Shkodrës, ja kishte lënë Sokol Mjaçaj të ishte i lirë. Pasi fillimisht Mjaçaj ishte dënuar me 10 vite heqje lirie, si bashkëpunëtor në vrasjen e një fëmije. Një vendim i dytë i gjykatës së apelit të Shkodrës i 4 janarit 2013 reduktoi dënimin e Mjaçaj nga 10 në 4 vjet burg, duke i dhuruar lirinë një muaj para se të kryente vrasjen e dy turistëve çek, Mihal Zvatos dhe Ana Kazinovës. Mjaçaj pohoi në dëshminë e tij se kishte si qëllim grabitjen e makinës së turistëve çek, por i vrau ata nga frika se mos i merrnin armën. Por atentati i fundit të bdekeprurës ndaj Erben Leshit nuk ishte i pari në radhë për të brenda burgjeve në Shqipëri. Dhe ndoshta pikërisht për këtë fakt, masat e sigurisë ndaj jetës së tij duhet të ishin të shtuara. 5 vite më parë ai u plagos me thik brenda burgut të Pekinit. Ndë ndoshta që këtu duhet të kishte një hetim më të thelluar se kush ishin të interesuar për eliminimin e tij. Para se me siguri të njëjtët porositës të gjenin një tjetër ekzekutor dhe një formë efikase, të herë me armë zjarri, për të kryer eliminimin e tij, ashtu sikurse edhe ndodhi.